Lajmërimi i Zojës, ose siç e thrasin vëllezërit tanë ortodoks, ungjillëzimi i Hyjlindëses. Të dy rastet Maria merr një lajm të gëzum, për cilën duhet me shpërthy n'hare, që është e zgjedhun, domethanë e dashtun prej Zotit. Emni Mari, don me thanë e zgjedhun. Zoti zgjedh, e në ty vendos planet e veta. Plane të mëdha, të jashtëzakonshme, plane shëlbimit, plane të cilat nuk dështojnë asnjëherë, që kanë pesha të mëdha dhe janë të afta me bajt në mënyrë konkrete gjana të mëdha. Zoti ka vendos zemrën, loçkën e zemrës, birin e vet në krahnorin e Marisë. E kështu ajo është ba transmetuese e një këtij shëlbimit. Na ka pru Krishtin n'tokë, është ba njeri për ne, është mishnu, a ba njeri si na, në mënyrë që edhe na të kuptojmë atë madhështinë tonë e bukurinë e të qenit të zgjedhur.